vazhdo një lider botëror që perëndimin të përkrahë ty, nëse ti nuk e përkrahje e agjenturave perëndimore. Ademi Ashari nuk e pres nga ti. Ademi Ashari nuk u bë asnjëherë hero në perëndim, se ishte një qytetar i thjesht, i ndershëm, i sinqert që sakrifikoi jetën e tij për Kosovën. Ndërsa Ibrahim Rugova ishte një palikar i Vatikanit, një shërbëtor i imperializmit katolik, u bë hero i Kosovës. Kjo gjuhën veriste. Po. Kjo është Enveriste dhe Gjuan Enveriste nuk është gabim. Jo, Gjuan Enveriste o kriminale. Nuk i ka patur gabim. Gjuan Enveriste o kriminale, zoti. Jo, nuk është kriminale. Jo, kriminale. Si është kriminale, Gjuan Enveriste? Po kriminale se ka pos kompet për qëndrimit, zoti Ulci. Rugova, sigurat James Pettiferi ta tregon, u provua nga Sofia nga Vatikani. Sigurat, po ta i plasari më herë. Po, po, po. Po, domthon, këtu praktikisht unë po ti po më detyron me humbë respektin për intelektualizmin tuaj. Po James Pettiferin e ke humbur respektin? James Pettiferi jo vetëm një gazetar. Na fal, na fal. Është gazetar, është historian? Jo, vetëm një gazetar. Ka është edhe gjëra të tjera që nuk ti them. Vetëm një gazetar që unë muj me hon me Pettiferin ja kisha qit Ridvanin me fol me to. Po. Për mua Pettiferi është më shumë Ridvan. Urdhro, Ridvan. Çe mi dashun për ty sipas islamizimi. Ti anglisht në ti perfekt, je profesor i notat nolta. Lezon? Super, bravo. Apo të pëlqen? Super. Illyrian? Po, Illyrian. A ke demitizuar e këto? Kënë t'ju hapsir, ka sen me... Cila ishte po e ndarit van ullu në vend aty? Po, du me shtë një kalzu. Ase mendoa si po nga sëtë më fizikisht. Jom t'u bo, që këtë profesor, po nga bon veting figura historike, a i mirë, ky i mirë, së i mirë, me do referenca tipike, që as testin elementar empirik një punimi shkencor nuk e kalojnë. Apo thot njëri ka thonë që është çatje. Valla ka thonë që çatje kum lezu dikon çatje. James Pettiferi për ato. Lutem mos na ofendo. Ridvan ke është i numri i madh i shikues dhe që po shkruaj. Edhe një pjesë e madhe ose që janë ndjesht të ofenduar, edhe që po ma shkruajn shikues janë ndjesht të ofenduar. Për shkak të asaj fotografisë. Kushtrim. Të fillimisht në tha kom çose këtë pushtetet. Keni një rritje fjalës shumë interesante. Ka ki çose në këtë ato pushtetet prendimit. Në pushtetet tha kom çose. Po. Ka ki ja çose. Në cilat pushtete? Po flet. Duhet të marrë si student njërë në universitet. Po, unë i gazdojë, të tërgoj historinë. Ti e thua vetë atë fjali. Unë nuk e thash. Në cilat pushtete ki çose? Ma thuj. Ja thash Halilin cilat, cilat, cilat. Tani, për atë që ke shkruajtur në dorë, që je i lirë, e ke bërë shumë mirë, por emrin e ke Arab, e ke Ridvan, të propozoj që emrin Arab që ke, ta ndrosh, dhe merë një emër tip debatik, tip trung, uk, majk, apo ndo një emër tjetër. Olsi. Apo edhe Olsi, se jo. Ne, në kohën e komunizmit, në kohën e realizmit socialist, Enver Hoxha nisi një projekt të shqiptarizimit dhe de-islamizimit të shqiptarve. Qysh arriti e në bojë pushtetë që në Shqiprinë e Enver Hoxhës dhe të kishe lindur në Tiranë, nuk do të kishe lënë të amimunitet në këto fjalime. Kam imunitet në këto fjalime. Dëgjom, i dashun. Të rekom ka aki qasin në ato pushtetet. Oke, dyshimin ku po e ngrese. Ju mërë dyshimin betë ngriti kjo? O, po ti, që po e bërë pytje, vetë pak. Unë të bëjë pytje. Po e avon pytje, pastaj po e vetë pak. Ju, i tha Halil Batoshi, tha nuk kom, ju nuk e dini, unë kom qasin në këta pushtetet dhe prendimit. Ka e kia qasin, në cilat pushtetet? Përse e kia qasin? Po je duke avon, Ridvan, je duke avon mundësin që ta ketë kona e pastaj po anë kosht e dhe po qosht. Atër po në përgjigjem kushtrimit. Po, këti Ridvan, se ka emër Arab më bursim baj më në tërë, duhet me ta nuk e mëjë. Nuk e mëjë për këtë Arab, po, pëse se ke ndru ti? Unë e kam, nuk e kam Arab e mërin, unë e kam Olsi. Po, pëse se ke ndru, pëse ke bo Arab? E ndrojmë sonde, si thu, ta jap emrin Olsi, ti ma e Ridvan, a bon? Se ndrojmë, i themi Albinit në ndrojmë gjëndit civila. Jo, nuk e ndrojmë, shqiptarë, kështu, aki katë. Tani të tregoj për aksesin tim në institucionet e pushtetit. Ka i ki. Unë jam një historian dhe gazetar investigativ. Unë jam një person që kam vizituar si shtetin fashist të Izraelit,
kam parë regjimin kriminal dhe apartheid i Izraelit, kam vizituar Kinën, kam vizituar kampet e përqëndrimit kineze kundër muslimanëve. Me gjuhë Hamasit tut, lutëm. Kjo është ajo që më ka dhënë akses në qendrat e pushtetit. Unë thritem, jam thritur si ekspert nga Bashkimi Evropian. Ka mora ID kartën me pas, veç si gazetara çka? Në këto pushtete. Çka ka me të vetë këtë parolë që po je gjeloz apo si ti po je gjeloz apo si ti po je gjeloz apo do që vishë është është për ndryshë po e apak vërdim e kemi edhe atë mundësi sepse është një numër i madhë i njerëzve që po na sheh edhe që po shkruan në këto momente një numër i madhë i njerëzve që po ndihen të ofenduar Olsi nga shumë pozicionime cilat i keni po krye këput ajo fotografia ka provokuar shumë Shumë pozovar. Nuk kemi qa të bëjmë, do më thënë, shkenca i ka këto gjëra. Kjo me shkencë nuk është ka ndonjë ndërlidhje kjo. Ne shkencëtarët do ndjekim rrugën e Galileo Galilei.